Ironia e fatit, Bora miqsi me familjen Ramosaj, dikur çift me vëllain e Beatrixit. Afrimiteti madh i Donald Veshaj dhe Beatrix Ramosaj brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Është kthyer në temën më të komentuar të momentit, ndërkohë që rrjeti ka shpërthyer me komente negative ndaj tyre. Kujtojmë se Donaldi pak javë më parë është shprehur hapur se e do ende Bora Zemanin, e cila dhe e surprizoi, ndërsa vetëm 10 ditë më parë i dërgoi edhe varsin e tij si dhuratë për 3 vjetorin e njohjes së tyre. Por së fundmi, ai ka shprehur hapur pëlqim për Beatrixën, ku dhe kjo e fundit ka deklaruar të njëjtën gjë. Edhe pse në internet po publikohen shumë komente që Beatrix ja kishte bërë Borës për surprizën ndaj Donaldit, por ai u ka shkuar ndërmend se Bora njihet me Beatrixin nga vëllai i saj Alban Ramosaj. Po, Bora në fakt ka qenë çift me Albanin në spektaklin e vallëzimit Dance with Me. Kjo do të thotë që Bora ka pasur një miqësi me dyshen, Beatrix Alban, dhe kjo e bën afrimitetin e këngëtares me Donaldin akoma më të diskutueshëm.